Abstenim s'ka. Faleminderit. Kalojmë në pikën 3, relacion dhe projekt vendim mbi sistemin e zotit Nuri Shanu si rast emergjent rezident pranë qendrës për persona me aftësi të kufizuara Lira. Zoti Suku. Besoj se tërë këshilltarët e kanë lexuar materialin me vëmendje dhe na vjen keq që ndodhin raste të tilla në familjen e qytetarëve të Bashkisë Beradit, po ja që s'kemi çfarë u bëjmë këtyre ngjarjeve. Ajo që ne shprehim keqardhje është që s'duhet ndodhin më dhe njëkohësisht dhe vetëm ndihmë që e jepet nga Bashkia dhe nga me miratim të Këshillit Bashkiak është sistemimi të miturit, pra i fëmijës në qendrën Lira, sipas kërkesës së bërë nga qendra Lira dhe përjedhoi po nga Drejtoria e Shërbimit Social, me vetëm ndryshim te pika 2 e projekt vendimit, ku duhet të bëhet ky ndryshim. Pra pika 2, miratimin e shumës prej 240.580 lekë, kosto financiare për të miturin në Shano, për periudhën 1/6/2025 deri në 31/12/2025, me ndryshimin që do të bëhet në buxhetin e Bashkisë Berat në muajin korrik 2025. Për arsye sepse vërtet është kalkuluar kostoa, por duhen bërë ndryshime në buxhet. Gjë që është shprehur në projekt vendim, si shpenzimi pa parashikuar në buxhetin e qendrës Lira, pra për t'i hapur dritën jeshile qendrës Lira, për ta marrë këtë fëmijë dhe në muajin tjetër pas ardhës që do bëhen ndryshime në buxhet, sipas bashkëbisedimit që është bërë në komision edhe me nënkurietaren e bashkisë dhe drejtoreshën e buxhetit, njëkohësisht dhe me drejtorinë e shërbimit social, është lënë që të futet thjesht si miratim në vlere, por në ndryshimet që do sillen në muajin korrik të vitit. Pra, japim dritën jeshile marrjes së qendrës Lira të fëmijës, se s'mund ta lëm mes rrugës, fakti që është më rimarr, sepse po të shikosh tërë dokumentacionin këtu ka dhe një vendim të gjykatës, pra janë përzierë jo vetëm strukturat administrative të bashkisë, po njëkohësisht dhe gjykata në vendimarrjen në sistemimin e fëmijës. Pra i vetmi ndryshim është ky që të merret, të miratohet vlera, por me ndryshimin që do bëhet në muajin korrik. Dhe patjetër ne do kemi muajin tjetër vendimarrje, pra nuk mund bëhen kalimi i buxhetit tek qendra Lira pa sjell vendimarrje në muajin që do të vijë. Ky është vetmi ndryshim që propozon Komisioni Ekonomik. Po, faleminderit zoti Suku për sqarimin. E kalojmë miratim. Pro. 22 vota pro. Kundër. Kundër s'ka. Abstenim. Abstenim s'ka. Miratohet. Kalojmë në pikën 4, mbi miratimin e strehimit e dhoma në katin e dytë të objektit ish kursi partisë Lagja 30 vjetori. Nga komisioni, ju lutem. Edhe ky material, ky relacion i përgatitur po nga Drejtoria e Mbrojtjes Civile, kuptohet që ai objekt atje me probleme ka qenë gjithkohon. Kryesisht ai objekt ka qenë për të shërbyer kursantëve dikur që kryeshin, pa patur ambiente të tjera higjienike, pra banjot, mënyra se si e kanë zgjidhur njerëzit kanë qenë çështjet e tyre personale, po në një moment saktuar, me qenë se objekti është në administrim të bashkisë, kërkohet dhe vendimarrja e Këshillit për të zgjidhur dhe këtë familje, me qenë se i kanë kaluar ato procedurat e vlerësimit të tyre, dhe më përfundim kanë vendosur familjen e Kostaq Kules, në këtë komisioni është dakord me propozimin e Komisionit Strehimit që familja e Kostaq Kules të marrë dhomën me numër 15269 plus 1 minus 19 pasurie. Ndodhëm katin e 2 të ishka. Okej, po, faleminderit. Me propozimin e Komisionit Strehimit. E kalojmë miratim. Pro.
22 vota pro, kundër, kundër s'ka, abstenim. abstenim s'ka. Faleminderit. Kalojmë në pikën 5. Relacion dhe projekt vendim mbi përdorimin e fondit të kushtozuar të buxhetit të shtetit të mbrojtjes civile. Nga komisioni, ju lutem, Mund të ketë ka ndonjë pyetje pyetje? Po, në zonja sqarim nga Dima. administrata, Po. para se të Përshëndetje. flasim në emër të komisionit. Bashkia Berat ka një fond të kushtëzuar i cili vjen nga qeveria qendrore për rastet e emergjencave civile. Këtë vit, Drejtoria e Planifikimit Urban, në bashkëpunim me administratorët e rajoneve, ka identifikuar rastet më problematike dhe më emergjente që janë në qytet, por edhe në fshatra, në lidhje me muret mbajtës, sepse është kusht që zonat e propozuara për emergjencat civile duhet të jenë mure mbajtës apo rrugë të cilat janë në rrezikshmëri për jetën e banorëve. Projekti që ne propozojmë janë të gjithë mure mbajtës që janë në pronësi shtet, sepse është kusht. Është hartuar projekti inxhinierik përkatës me gjithë paketën që shoqëron një projekt inxhinierik, leja përkatëse e ndërtimit dhe është gati për prokurim. Fondet nga qeveria qendrore janë aktualisht në buxhetin e Bashkisë Berat dhe ne kërkojmë miratimin e Këshillit për të ndërhyrë në këto mure mbajtës, të cilët janë bërë shumë problematik për banorët, por jo vetëm, sepse ka dhe zona ku ecin edhe vizitorë të ndryshëm, sidomos në qytet. Kështu që kërkojmë miratimin tuaj për këtë përdorim fondi në kuadër të mbrojtjes civile. Pra është me destinacion fondi. Faleminderit. Faleminderit për sqarimin, zonja Dima. Nëse ka ndonjë koment nga të pranishmit ose këshilltarët. Po, zoti Suku. Komisioni Ekonomik kërkoi nga administrata në komision në lidhje me paraqitjen si blok, pra të 6 objektet, nëse përbënde pengesë për zhvillimin e mëtejshëm, qoftë vetëm të procedurave të tenderimit, po edhe procedurave të likuidimit. Praktika ka qenë që kështu i kanë kaluar në blok dhe edhe komisioni era dakord me propozimin e tyre për të mos vendimuar për çdo objekt vendimet veçanta. Kështu që u pajtua komisioni me propozimin e tyre, duke rënë dakord që të qëndroj vetëm siç është propozuar nga bashkia. Dhe së dyti, lista ka kaluar në një komision të plot dhe është konfirmuar dhe nga kryetari i bashkisë. Pasi ka të bëj me fondet e kushtëzuara të buxhetit për mbrojtjen civile. Pra, është ndryshim që i kalon në Këshillit Bashkiak, përdorimin e fondit të kushtëzuar. Shuma është 9.296.824.10 lekë. Dakord me propozimin. Po, faleminderit zoti Suku. Nëse s'ka pyetje, vazhdojmë në miratim. Po, zoti Nandi. Sa për të thënë, këto ka qenë me emergjencat që janë parë, këto apo ka pas shumë dhe këto u banë të domosdoshme për të shqyrtuar në komision, sepse ky është relacion para, domosdoshme se shikoj edhe nuk është 2-3 muaj shikoj gjithë preventiva dhe këto janë bërë gjithmonë pa i kryetari. Po, zonja Dima. Dhe kjo se ka pas në këto propozime të tjera nga njësitë administrative, nga zona që kanë qenë, këto për zgjollën apo këto banë më të domosdoshme? Ka pati selektim? Ne kemi punuar në vitin 2024 me projektet, sepse granti i qeverisë vjen në vitin buxhetor pasardhës, kështu që ne ishim gati me projektet që në 2024, prandaj ju po shikoni edhe firmat e kryetarit Ervin Demo. Ndërkohë, tek pjesa e përzgjedhjes, ne kishim një listë më të plotë të përzgjedhur. Një pjesë e tyre janë duke u trajtuar me fondet e ASHP-s, që është Agjencia Jone e Shërbimeve Publike, që po vepron në terren, kryesisht në lagje 28 nëntori, ndërsa pjesën tjetër, e cila nuk mund të mbuloj me këtë fond që kemi në dispozicion, ne kemi aplikuar për, është një projekt i fondeve IPA, Shqipëri-Greqi, që e kemi fituar, dhe do trajtohen me fondin tjetër përkatës. Ne në Këshill po fusim listën prioritare, do me thënë duke patur parasysh shkallën e emergjencës, tek lista totale që kishim për muret. Do me thënë, këto ndërhyrje që ne kemi propozuar, që janë 6 ndërhyrje, janë të 6 në top listën. Pjesa tjetër vijuese do trajtohet me fondin e donatorëve. Jarin, sepse thash, për të ditur kjo, sepse duke ditur që secili njësi administrative, se kushdo mund të bjerë listë
ose ka shikon ajo në syrin e vet si domosdoshme se ku janë vetëm këto gjashtë, për shembull. Është ngritur grupi punës dhe kanë marrë tani sa u bë rruga, po marrë si shembull, nuk u pamë të muret, po gjykoj një kështu a priori, jo ka si punuar për gati 5 muaj grupi punës, që nga shtatori deri në janar të këtij viti, domethënë, dhe i ka përgatitur. Okej, faleminderit zonja Dhima. Atëherë vazhdojmë me miratimin. Pro, 22 vota pro, kundër, kundër s'ka, abstenim. abstenim s'ka. Vazhdojmë me pikën 6, relacion dhe projektim mbi miratimin e programit buxhetor afat mesëm 2026-2028 faza e parë. Kush e do fjalën? Nga komisioni? Po. Po. Kush e do fjalën, zonja Dhima apo nga të pranishmit? Një sjarim për Në lidhje pikën me paket- 6. Po. Në lidhje me plan buxhetin afatmesëm, është një dokument i cili paraprin përgatitjes së buxhetit, është dokument i cili përcakton të gjitha objektivat e Bashkisë së Beratit në lidhje me zhvillimin e territorit, sipas programeve buxhetore të caktuara dhe të miratuara sipas formateve të Ministrisë së Financave. Është bërë një analizë plot, duke patur parasysh të dhënat statistikore që ne kemi në lidhje me zhvillimin ekonomik të sektorëve të caktuar të qytetit, përfshirë shërbimet, bujqësinë, turizmin e tjera me radhë, sipas programeve, dhe në përfundim janë marrë edhe të dhënat në lidhje me nivelin e taksave dhe tarifave, të cilat janë të përcaktuara me VKM të përkatëse dhe të miratuara me paketën fiskale. Duhet theksuar që nuk kemi ndryshime në nivelin e të ardhurave dhe të tarifave vendore, kështu që ato ngelen të pandryshuara, por kemi një rritje të lehtë të ardhurave në gjithë plan buxhetin afatmesëm, kjo për shkak të zgjerimit të bazës taksapaguesve dhe kontrollit më të imët në teren për subjektet të cilët më parë kanë qenë të palicencuar dhe tani po fillojnë të licencohen. Në gjithë dokument janë paraqitur shpenzimet të cilat prekin të gjitha drejtoritë e Bashkisë së Beratit dhe ndërmarrjeve të varësisë, bazuar edhe në kërkesat që ka paketa ligjore në fuqi. Ne propozojmë si dokument për ta miratuar në Këshill Bashkiak dhe dokumenti pastaj përcillet edhe në Ministrinë e Financave. Ky është një dokument i cili, siç ju theksova më sipër, i paraprin përgatitjes së buxhetit, me të cilin ne fillojmë në muajin shtator, dhe janë tavanet buxhetore mbi të cilat ne punojmë. Qofse keni pyetje pasaj për tabelat caktuara apo për dhënat caktuara, jemi përpjekur të mbulojmë të gjitha fushat. Faleminderit, do një pyetje? Po, zotin Nandi. ka ndryshuar, thatë ju, paka shumë ndryshuar edhe struktura e gjithë se pa shikoj çik materiale në vijat trasha dhe paka shumë betet ajo pjesa që njësitë administrative bazë kanë punësimi në bujqësi, 90% e gjitha, dhe nduket sikur quhet si copy-paste të gjithave aty gjëra që janë. Kur po shikoj që me lëvizjen tani të popullsisë ose me lëvizjen e turizmit dhe me lëvizjen e ekonomisë në fjalë, ka një prirje tjetër, të thonë që bie kjo prirje dhe ndoshta një pesh në të ardhurat veç bujqësisë në këto komuna ka dhe turizmi ose agroturizmi gjitha. Nuk e di se sa përqind u ka shtuar kjo pjesë ose si e keni pasqyruar këtë, se ka dhoma që çon me hotel, ka restorante, ka gjë që zonat periferike kanë marrë dhe një tjetër gjë, domethënë që se këtu mbetet si puna e historisë që kur bësh një vdekje njerëz ka pas thoshte filani thoshte rrjet në një familje varfër dhe normalisht ai kishte pasur 40 buqë shtëpi thoshte mbetet në familje varfër. Gjashtë ka ndryshuar ekonomikisht, nuk mund të thosh me të njëjtat gjëra tani që këta merren vetëm me pjesën e bujqësisë. Domethënë shikojnë çik gjërat e prioritet, domethënë komunat jo përgjithësi. Tjetër aty ka komuna Reshnikut ose njësia e Stevero Reshnik, tjetër njësi ka Velabishti. Po mirë. Ne kështu na kanë mbetur komuna pak. Se kështu kemi lënë në pjesën e buxhetit. Kështu, dhe e dyta, nuk po shikoj të pjesa tjetër, domethënë domosdoshmërisht pjesën e investimeve, vir pjesën e shpenzimeve tek pjesa e administratës, tek pjesa e mirëmarrjes, pjesa e investimeve. Çfarë prioriteti do ketë bashkia për këtë 3 vjetar në pjesën e investimeve madhore, përveç atyre që vinë nga të deleguara, kështu. Pjesa që do ketë me të ardhur, ke rrugët pa berë, unë po marr si shembull zonën Velabisht, zona që kanë mbetur më problem tani. S'është e shikoj prap. Ka 3 vjet, viti 3 që nuk e shikoj në prioritet të trap të kësaj. Domthonë, ju i parë vetëm me statistikore, ka që u rritën kështu, ka që kështu që nuk e bën një ndarje më specifike dhe sa nga këto kalojnë prapë për atë qëllim që mblidhen.
Nuk po shi duket që si o ka qenë vetë. Po zonja Dhima. Në lidhje me njësitë administrative, në qoftë se vini re tek tabelat që ne kemi planifikuar edhe për ndërhyrje, sepse buxheti është i ndarë në disa, po themi, drejtori. Drejtoria e Shërbimeve Publike, Drejtoria e Bujqësisë, aty janë edhe pasqyruar, ndoshta ne nuk i kemi pasqyruar të detajuara sepse nuk është kjo faza. Ato pasqyrohen të detajuara në shtator, kur ne fillojmë edhe dëgjesat publike me qytetarët dhe bëjnë dhe detajimin e investimeve, që do bëhen këto rrugë, këto investime, të ardhurat nga bashkia, të ardhurat nga grantet dhe nga donatorët. Në lidhje me njësitë administrative, është e drejta e që thoni ju, që ka filluar zhvillimi i turizmit edhe për njësitë administrative, duke patur parasysh edhe dhomat e guest house-eve dhe gjithë bujtinat apo agroturizmat. Aty janë pasqyruar niveli i bizneseve nga Drejtoria e Tatim Taksave, të cilët janë të licencuar dhe janë konform rregullave, të certifikuar, sepse kanë dhe disa kritere për certifikimin. Drejtoria e Tatim Taksave është në ndjekje të vazhdueshme të bizneseve, po themi legjitime, jo formale, të cilët janë të regjistruara në platformat e turizmit, Airbnb dhe Booking, por aktualisht nuk paguajnë në nivelin e taksave pranë bashkisë. Kështu që ne po bëjmë një krefje të gjithë situatës edhe për zonat administrative, sepse edhe me qytetin po punojmë vazhdimisht, duke patur parasysh edhe VKM-n e re që ka dalë në lidhje me dhomat e apartamenteve apo me, po themi, njësitë e vogla akomoduese në thonjza për funksion të turizmit. Investimet do detajohen në shtator, ne presim të hapen thirrjet edhe nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit brenda muajit korrik, që janë investimet madhore, po themi për rrugë, për fasadat e pallateve, sistemet kapot, për ujësjellsa, por edhe me fondet e bashkisë. Identifikimi i saktë i investimeve do t'ju vinë në shtator dhe ju do jeni pjesë e dëgjesave publike, kur ne të fillojmë edhe prezantimin në çdo njësi apo në çdo lagje të bashkisë. Dhe aty do jenë të përcaktuara dhe prioritetet për çdo njësi administrative dhe për çdo rajon të qytetit. Faleminderit zonja Dhima, qoftë s'ka pyetje, vazhdojmë me miratimin e pikës 6. Pro, 22 vota pro, kundër, kundër s'ka, abstenim. abstenim s'ka. Faleminderit, kalojmë në pikën 7. Informacion mbi rezultatet e inventarizimit fizik të aseteve të Bashkisë Berat për vitin 2024. Kush e do fjalën për këtë pikë? Po, zoti Suku. Kuptohet që ky është një material informativ, e cili tregon gjithë rrugën e ndjekur nga Bashkia Berat dhe 5 njësitë shpenzuese në lidhje me procesin e inventarizimit të aktiveve për vitin 2024, si edhe procedurat e mëtejshme deri në asgjësimin e tyre. Është respektuar sipas informacionit të gjithë procedura që me krijimin e komisionit inventarizimit, me verifikimin e materialeve, e inventareve e aktiveve të nxjerra jashtë përdorimit dhe deri në pikën e fundit në krijimin e komisionit të vlerësimit të materialeve të nxjerra jashtë përdorimit. Materiali është i veçantë për të tëra njësitë, në mënyrë të përmbledhur është paraqitur nga bashkia në lidhje me gjithë pjesën e materialeve të nxjerra jashtë përdorimit të bashkisë edhe të 5 njësive shpenzuese. Kështu që besoj se administrata ka vepruar në lidhje me këtë, patjetër, sepse është një procedurë për cilin e ndjek ligjërisht dhe ajo që ne i kërkuam si komision ishte periudha për cilin vjen mbase është çike vonuar, megjithatë këshilltarët janë ndjeni që një muaj i kaluar edhe për arsye të procesit zgjedhjes nuk u mblodh, kështu që është i dyanshëm edhe përgjegjësia e Këshillit, po edhe përgjegjësia e administratës që nuk na erdhi në kohë si material. Por kjo nuk përbën pengesë në lidhje me veprimet që ka bërë administrata. Sot e sjell për informim dhe s'ka nevojë për vendimarrje. Ky është një material informativ që vjen ndjeni Këshilli në lidhje me zgjerrjen jashtë përdorimit të pasurive. Po patjetër. Thjesht për ta ligjuruar, për të
Jo, kërkohet. Kërkohet të vihet në DNI. Po. Këshilli ka shumë gjëra për të, nëse keni dëshirë, mund të krijohet një komision t'i verifikojë. Janë E kalojmë Ashti, unë miratimin. nëse duhet lexoj edhe udhëzimin, mirë është. Pika e parë është shumë e qartë. Mbështetën në ligjin 10.206, 8 për menaxhimin. Atëherë, udhëzimi numër 30, i cili pika 120 që citon për efekte ekonomike dhe financiare të nxjerrjes nga përdorimi njësitë e qeverisë zëvendore duhet të informojnë këshillat e paraqesin informacion, pra dhe kjo është realizuar kjo pikë. Pra, edhe kur administrata zbaton pik për pik një vendim apo një udhëzim, ne jemi detyruar si këshill të respektojmë kërkesën e paraqitur nga ligji, jo nga administrata. Kjo është dhe arsye që, pra thjesht vënia DNI për këshillin, se unë thash veprimet konkrete ata i kanë bërë edhe me firmë të titularit. Po është një kërkesë e udhëzimit. Dakord? Faleminderit zoti Suku. S'ka nevojë për votim. Nuk ka nevojë për miratim. Atëherë kemi një pikë më të rëndësishme tani që do ta kalojmë për trajtim para pikës të ndryshme, që bëhet fjalë për pikën po zonja Dima, do na japi një trajtim më të gjerë për shfaqjen e mërtajës së kafshëve. Meqense është një pikë që ne na erdhi në momentet e fundit dhe u realizua pas rendit të ditës që kishim sot, zonja Dima, mund të na japësh një informacion më të gjerë të kësaj? Po, në lidhje me murtajën e kafshëve të imta, apo të baktive të imta, si quhet, ne jemi informuar ditën e hënë në një takim që kemi patur me Ministrin e Bujqësisë, në lidhje me problematikën që është faqur në terren në kafshët e imta, të cilat janë dele dhi, apo dhe disa thundrak të egër, në 6 qarqe të Shqipërisë, përfshirë edhe Beratin, Berat, Shkodër, Gjirokastër, dhe ndoshta edhe 2 qarqe të tjera që nuk më kujtohet. Nga evidentimi në terren, është nga ekspertët e Ministrisë së Bujqësisë dhe strukturat e tyre në terren, janë marrmasat që të gjithë fermerët të informohen në lidhje me këtë problematikë që ka ndodhur. Murtaja nuk është e rëndësishme ta themi që murtaja nuk prek njerëzit nëpërmjet produkteve të qumshit dhe të mishit, por është shumë e rëndësishme që fermerët apo ata që i tregtojnë po themi këto produkte, do të ndalohen nëpërmjet grupeve të punës që janë krijuar, grupeve të përbashkëta të punës nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë dhe Bashkisë Berat dhe AZBR-s në terren, për të izoluar dhe në rast se do shfaqen kafshë të tjera të infektuara, këto të gjitha do groposen sipas një protokolli të miratuar me VKM të përkatëse. Për të shmangur çdo incident apo çdo rast që ne mund të kishim në terren me këtë lloj kategorie baktish, ne kemi filluar një fushat të gjerë ndërgjegjësimi dhe ne do kërkonim dhe mbështetjen tuaj si këshilltar, sidomos këshilltarët në njësitë administrative, për të informuar të gjithë fermerët në lidhje me këtë epidemi që ka rënë. Ne kemi miratuar dhe një vend për depozitimin e kafshëve të ngordhura, ndodhet në Orizaj, është një pasuri shtetërore, e cila e keni dhe në hartë, në fakt e kemi nisur sot, pasi bëm edhe identifikimet në terren, është kjo pasuria këtu e cila ka edhe kriteret e caktuara që janë me VKM përkatëse, që kanë të bëjnë me distancën nga zonat e banuara, nga lumejt, në lidhje me thellësinë e terrenit aty, në lidhje me distancat që kanë të bëjnë me pyet apo kullotat, pra është një sipërfaqe e cila ne për fat të mirë e kishim pronë shtet, sepse është edhe e vështirë sot të gjesh sipërfaqe pronë shtet, dhe e kemi në dispozicion për të groposur rastet e baktive të infektuara. Të gjitha masat janë marrë konform VKM-ve përkatëse, ne presim nga dita në ditë dhe udhëzime të tjera nga Ministria e Bujqësisë për rastet që do evidentojnë. Dëshiroj të theksoj faktin që deri tani nuk kemi patur asnjë kafshë të infektuar e cila ka nevojë për groposje. Faleminderit. Faleminderit zonja Dhima, në rast se ka ndonjë njeri po zoti Nandi, po. Më vjen mirë si kjo çështje duhet kalonte dhe ndoshta edhe me rend ditë edhe
prioritarme, edhe jashtë radhës, sepse faktikisht unë flas si njohës i kësaj situata ose njohës i kësaj problemi. Situata në gjithë rajonin ose në gjithë Shqipërinë është gati, ne jemi në gjendje alerti. Dhe nuk përjashtohet kjo as qarku Berati, pavarësisht se në zonën e Skraparit po të themoj që janë bërë eliminimet goxha krerë dhe dëmi ekonomik është shumë i madh, si për personi, si dhe në anën dëmit ekonomike dhe të gjithë zonës ose të vendit, dhe për turizmin e për gjithë. Është një, ndoshta ju më të duket thjesht, po unë po them që është vërtet një dëm, nuk transmetohet te njerëzit dhe njerëzit mund të jenë të mbrojtur sepse është virusi shkatërrohet shpejt. Por problemi është për të marrë masat në bashkëpunim tani. Bashkia, policia bashkiake, se ju keni marrë vendimet që mos për lëvizjen e krerëve, janë të sensibilizuar gjithë nëpërmjet njësive administrative, punojëse, kryepleqjve të gjitha. Nuk ka lëvizje kafshësh nga njëri derë në derën tjetër ose në treg. Po marrë sugjerim që edhe tregjet, pavarësisht se nuk jeni paligjësuar, bashkëpunimi me policinë bashkiake, ju bashkëpunimi me drejtorinë e bujqësisë se keni të kontrollohen edhe velabishti dhe poshtja është treg i licencuar për flasë këto që këto. Është mundësia e transmetimit nga tregtarët. Lejohen vetëm therrjet e bashkisë në vetëm thertore. Sa dëmet ekonomike i kanë parë ata që ku kanë ikur 270 krerë të vrarë me pistolet dhe një nga kjo kushtet është edhe groposja ose inceneratorët. Mundësia e incenerimit është e pamundur sepse edhe firmat që bëjnë incenerimin kanë kosto shumë të lartë. Nuk janë miratuar buxhetet tani as për dëshpërblime, as për këtë pjesë, sepse nuk është i parashikuar te zonat dhe dëmit për dëmshpërblimet po shikojnë nga Ministria e Bujqësisë. Është pjesë e tyre, ne themi dhe pjesë e bashkisë, kemi këtë detyrë të mbrojmë lëvizjen e kafshëve dhe të shumë mirë që keni marrë masa për të gjetur një vend që në çdo rast që të ndodhit pak të eliminojmë sadopak dëmet ekonomike që mund t'i kërkohet sepse kanë kosto të gjitha. Unë jam plotësisht dakord, bile edhe me mësim atë që me më shumë sensibilizim të gjithëve. Është sëmundje që kanë dëme ekonomike të pasosur, domethënë duken të lehtë pa shumë. Raste dyshim ta kemi pasur. Kemi verifikuar për Beratin se në Skrapar ka, u eliminuan 270 krerë. Është dëm shumë i madh ekonomik. Edhe për pjesën tonë që jemi në kulmin e turizmit, sepse një nga produktet që ne do të servojmë turizmëve është mishi, qenjët dhe keset e ruminantët nuk lëvizin. Tëra gjithsecili e ndjen këtë pjesë. Unë shikoj therrjet në thertore ka rënë gati 50%. Këtu duket pak a shumë. Ai është zinxhir që do preki. Do preki unë shikoj si gjë e mirë që kemi marrë masa për këtë punë. Është gjë pozitive. Faleminderit. Faleminderit. Ka dikush një koment tjetër? Po, zoti Suku. Dua ta falenderoj Ferdinandin në lidhje me informacionin shtesë që dha, pasi mund të ketë këshilltar, midis tyre jam dhe unë që sakalita do ta lexoja materialin që na erdhi në rrugë elektronike. Vërtet, edhe nëse nuk do ishte sjell sot materiali, po do të sillesh nesër në përsëri Këshilli Bashkiak që detyruar të mbledhë për raste emergjendash. Fat që është mbledhur dhe patjetër që do ta vendimoj. Është vërtet alarmante për situatën në cilën ndodhet e tërë Shqipëria, jo vetëm. Bile informacioni i djeshëm ka qenë që edhe në Gjirokastër është bërë masive. Kështu që ajo është si punë e herës se epidemia kështu shpërndahet, sëmundja kështu shpërndahet, favorizon çik edhe te pjesa e kohës, situata në cilën, po edhe lëvizja. Vërtet është dhe unë me sinqeritet them që e vlerësoj dhe atë kërkesë që bëri Nani ndaj bashkisë. Patjetër duhet kontrolli ndaj therrjeve të kontrolluara. Jo vetëm për arsyen se domethënë është përgjegjësia e individit nëse ndodh, po edhe përgjegjësia shtetërore nëse subjekte që kanë thertore të licencuara të kontrollohen në mënyrë të vazhdueshme. Aq më tepër dhe lëvizja pasaj, por edhe gjëra që ndodhin. Bile Shumë e rëndësishme të shpjegohet njerëzve që kjo është
Faleminderit për sqarimin, shpresoj që në territorin ton mos të kemi dëme të tilla. Atëherë e kalojnë miratim si pikë. Pro, 22 vota pro, kundër, kundër s'ka, abstenim. abstenim s'ka. Faleminderit. Në pikën 8 të ndryshme, nëse dikush ka diçka për të folur, po zoti Dura. Përshëndetje. Nga informacionet që kam hasur deri tani në teren nga bizneset e qytetar, kemi vërejtur që turizmi nuk është më në pikun e tij më të mirë në qytetin e Beradit. Pronotimet, por dhe prurjet, ardhjet e turistëve janë në nivele më të ulta nga që kanë pasur bizneset në vitet e mëparshme, paktën në 2 vitet e fundit, duke u krahasuar me të dhenat e muajit maj dhe muajit qershor të 2 viteve të fundit. Ajo që doja të thoja që vërtet bashkia ka bërë investime në infrastrukturë, në rrugë, ka nevojë më për investime tjera, siç përmendi edhe Muharremi për zonat e fshatrave. Do t'ishte mirë që të paktën një periudhë 3 mujore, 4 mujore në vijim drejtoritë e turizmit të mbajnë raporte ose evidenca se si mund t'i ndihmojmë për vitin pasardhës, se si mund të ndërtojmë ndonjë skemë të tipit të suportit për guida të ndryshme, për biznese alternative, shërbimi, për shërbim më të mirë, ose e fundit, pasi të vi informacioni, mund të ngrem dhe një komision e dok për të dhënë mendime dhe për ta zhvilluar më tej një linjë suporti për turizmin. Për jashtë të vërtetës, ata biznese dhe individ që kanë investuar deri më sot i kanë investime personale, janë investime në shifra shumë të larta, që edhe na ndihmojnë, edhe ndihmojnë veten nëse ne ndërtojmë një strategji për t'i shkuar në ndihmë që të paktën nuk është se kjo gjë që unë po them zgjidhet me 1 muaj, me 2 muaj apo me një vendimarrje të shpejtë. Është një ide strategjike se si mund t'i shkojmë në ndihmë këtij sektori për të patur një rrjet shumë të mirë. Faleminderit. Kaq kisha. Po zonja Dhima. Faleminderit zoti Dura edhe për mendimet, jam shumë dakord me atë që thatë ju. Në fakt, në lidhje me prenotimet, unë do shtoja diçka, sepse unë po shikoja dje statistikat nga aeroporti Rinasit dhe kemi një rritje diku te 1.4% në lidhje me fluturimet dhe me ardhjet në Shqipëri. Rritja nuk është, po themi ajo rritja që ishte në 2024, që ishte diçka më shumë, ishte 3% për këtë periudhë, por ndoshta kjo është justifikuar me faktin që pushuesit kosovar tani me marrjen e vizave po udhtojnë më shumë në shtete të tjera se sa në Shqipëri, dhe ata që vinë nga diaspora kosovare. Megjithatë, ishte një fakt interesant që më bëri përshtypje, përqindja e vizitorëve në rritje në këtë vit është kryesisht nga shtetet Gjermani, Austri, Zvicër, pra janë turizëm më elitar, po themi edhe njerëz që dhe shpenzojnë pak më shumë. Jam shumë dakord me faktin që bizneset lokale kanë shumë nevojë për ndihmë. Ne kemi 570 biznese të regjistruara sot në Booking, ndërkohë vjet kemi pasur diku rreth 345, kemi pra një 2 fishim dhe janë shtuar dhe njësit akomoduese. Ne sot që po flasim janë njësi akomoduese të reja që po hapen në Sinj, shtëpi druri. Kemi dhënë leje ndërtimi për shtëpi druri, strukturat portable në përfshatra. Në përlagjet e bashkisë po themi po shtrihet turizmi. Pra ka më shumë ofertë në lidhje me akomodimin dhe në lidhje me qëndrueshmërinë. Unë jam shumë dakord që ne të bëjmë një strategji afat shkurtër për mbështetjen e bizneseve turistike. Ne jemi përpjekur t'i mbështesim, po themi, në sektorin e tarifave dhe taksave, duke mos lëvizur fare taksën e ndikimit të hoteleve turistike, duke patur parasysh nivelin e taksës së fjetjes në hotel, e cila ka ngelur e pandryshuar. Por ndërkohë ne kemi marrë edhe disa incentiva të vogla, të cilat mund të mos jenë shumë, po themi, bazike për një biznes të caktuar, po prap i japin një dorë, një start-upi apo një biznes të ri i cili hapet në fushën e turizmit, duke e mbështetur me një trajnim guidash, me një investim të vogël që aty është bërë, me një sinjalistik, me një faqe website-i, me një, po themi, edhe me një ndërhyrje të vogël në infrastrukturën e brendshme të logjistikës së tyre. Jam shumë dakord që bizneset e reja duan dhe orientim, sepse
Sot në qoftë se ne flasim për turizëm, nuk është vetëm hoteleri, po është një zinxhir shërbimesh, ndoshta dhe mund t'i orientojmë njerëzit që dëgjon, nëse ti ke për të investuar, sot për shembull kemi kërkesa pafund për restorante. Ndërkohë që fluksi që vjen nuk mbushet dot me restorantet që ne kemi. Pra, ne duhet t'i orientojmë njerëzit edhe ku duhet t'i investojmë. Nëse ti ke një banesë caktuar në qendrën historike apo në një fshat turistik, ndoshta është më mirë për ju si biznes që ta orientoni në këtë fushë dhe ne ju japim edhe know-how, në thonjza, pra eksperiencën, trajnimet, po edhe po themi një mbështetje në logjistik të vogël që ne mund ta kemi me programe të ndryshme të ndihmës. Unë do preferoja që ne të ngrinim edhe një grup pune të përbashkët, edhe me ju si këshilltar, edhe ne si bashki, Drejtoria e Turizmit me Drejtoritë e Bashkisë, dhe të punojmë së bashku në këtë drejtim. Të krefim situatën, si është situata e biznesit sot, cilat janë nevojat, çfarë nevojash kanë, dhe të mendojmë ku mund t'i adresojmë. Vetëm një detaj se është tek pjesa e hyrjeve në rinas dhe tek ata vërtet mund të vinë në ritme shumë të larta, por na ndodh që shoqëri kujdesh me vendodhje dhe pozicionim në qytet tjetër, i sjellin vetëm për një kohë të shkurtër për turizëm historik në Berat 3 deri në 4 orë dhe ata kthehen dhe qëndrojnë në qytete të tjera për të kaluar netët e fjetjeve. Ndaj ndërtimi një strategjie që ne të ofrojmë ne të orientojmë bizneset e tjera në shërbime të ndryshme që turistit të qëndrojë më shumë se sa 4-5 orë në Berat, na e mban rrjetin të gjithë të karikuar dhe ajo taksa në momentet caktuara është e papërfillshme nëse biznesi do bëj 2 fish apo 3 fish punë. Edhe nëse do ketë shumë hyrje më të larta, nuk do kemi diskutim, do ta arrisim taksën apo do ta mbajmë taksën në atë nivel për 5.000 lekë apo për 10.000 lekë në vit. Ndaj shikueshmëria edhe në këtë këndvështrimin tjetër mendoj se na vlen të gjithëve, si bizneseve, si mbajtjen e ritmit të turizmit në rregull, por edhe nëse bashkia në një moment caktuar për periudhën 2 vjeçare, 3 vjeçare më pas do ketë shikueshmëri që të rrisit diçka në nivelin e taksave, kur shikon që vërtet i ka ndihmuar me iniciativa për biznese të tjera ndihmëse, kjo nuk i krijon problem fare që qytetarit dhe biznesit që të pagojë diçka më shumë për buxhetin e bashkisë. Faleminderit. Faleminderit. Diçka që në lidhje me bizneset, sidomos këto bizneset që nuk janë në qytet, por që janë në periferi, unë mund të them që ato kanë kryesisht bizneset e verës, bizneset agroturizmat dhe restorantet, apo dhe agropërpunuesit në për zonat rurale, kanë goxha fluks të mirë dhe na raportojnë goxha fluks të mirë. Paketa e investimeve që është bërë aty i ka ndihmuar, por i ka ndihmuar shumë edhe fakti po themi i brandimit dhe promovimit të qytetit për këto lloj itinerarësh. Për shembull, ne kemi theksuar fort theksin tek Berati si itinerar i verave, i kantinave të verave, itinerar i pikave të vajit të Ullirit. Ne tani bëjmë dhe degustim në pikat e vajit të Ullirit, turistët tanë që vizitojnë fshatrat. Itineraret që kanë të bëjnë me turizmin e aventurës. Pra, promovimi ka qenë i fort në këtë drejtim. Por, ne duhet të bashkojmë në idenë tuaj që ne duhet të punojmë shumë fort me njerëzit në terren për t'i orientuar çfarë lloj biznesi është i përshtatshëm për këtë lloj turizmi. Pra, t'i ofroj një eksperiencë, t'i ofroj autenticitet, t'i ofroj atë gjën që turisti, sepse sot turisti nuk vjen për luksin, turisti vjen për eksperiencën, për të prekur kulturën vendase, për të marrë atë, po themi, shihen që ne kemi si Shqipëri dhe si Berat. Faleminderit. Faleminderit për sugjerimet dhe sqarimin. Nëse nuk ka ndonjë pyetje tjetër, e mbyllim këtu seancën e sotme të datës 26, por për këshilltarët ju ftoj të mos largoheni nga salla pasi përfundimit të mbledhjes, pasi do të kemi një takim të shkurtër mbi çështjen e dhunës në bazë gjinore në bashkëpunim me Qendrën Vatra. Kush ka mundësi le të qëndrojë, ju lutem. Faleminderit.